Me pa, me dëgju, një bisedë. Nuk e ardhë ti në besë, ti të ka qu për pushtet ai, jo në besë. Po mundohet me ble, po mundohet me josh deputet. Baba e përcakton vijën politike të bijës deputete. Po, në vitin 2021, bile atëherë më kanë pas ofru dy zëvendës ministra edhe dy ambasadorë. Mos me po se ujmi përsëri zgjedhje, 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 zgjedhje. Figura Glaukut këgja shumë është përly për shkak të këtij skandali. Ju këto situata nuk i lëshoni pa incizu. Këtë kom thonë këtë muj me i bo dhe publike. E dente, e ki shkrun atë. Tjetër gjë është me josh përmes të mirave materiale, ku pastaj bëhet kriminale. Atë kom thonë atë ka qu Albini, kallzëm nëse s'ka qu ai, mos më thuj, po se tani okej. Ambasadorit nuk është pronë e kryeministrit, as e Glauk Konjufcës. Nuk shitet vota e Marigona Gecit. Kjo është ma shumë qëllim me heq qafe Glaukun, se sa me fitu Prishtinë. Kurti i sheh këta ma shumë njerëz që duhet me gjujt gur, po jam e qeverisë. Albin Kurti, në farë mënyre, do t'i marrë të gjitha masat me e pengu themelimin e institucioneve. Liria e mediave është më e keqja ndonjëherë, përkatësisht në raportin e fundit të reporterëve pa kufi, që Kosova është më keq se Serbia për herë të parë. A din që thojnë populli ka dhe ma keq në qëtë rast, po më duket s'ka ma keq. Legenat e Albin Kurtit, pra me përcjellje të vazhdueshme fizike tash, sepse ju ka dështu teknologjia, dhe unë ka dhe që sillem i kam mrapa veti agent të AKI-s.